Lufta e Gjormit është gdhendur në historinë e lumit të Vlorës si një betejë përgjakshme dhe e pabarabartë, e cila zgjati 3 ditë, nga 31 dhjetori 42 deri më 2 janar 43. Shumë të vërteta kanë mbetur të mbuluara nga harresa, shumë emra luftarësh janë përmendur asnjëherë. Piktori Fatmir Haxhiu i ka përjetësuar në një peisazh ngjyrash luftimet e atyre ditëve. Brenda historisë është elementi njerëzor. Studiuesit e kanë bërë objekt gjykimi e vlerësimi. Gjithsesi, të gjithë autorët bashkohen në një pikë. Ajo ishte një luftë armatosur e popullit të lumit të Vlorës dhe vullnetarëve të ardhur nga krahina tjera, pa dallim feje, krahine dhe ideje, kundër një armiku të përbashkët, fashizmit italian, i mbështetur nga mercenarët e Halil Alisë Selim Kaloshit, të mobilizuar në krahinë e Dibrës. Kontributet padiskutueshme dhan luftarët e qetës plak të Vlorës. Në kratë të kësaj qete që ishte i vetmi formacion i organizuar dhe i armatosur, u rreshtuan vullnetar popullor të qetave territoriale si pas fshatrave, si dhe forcat nacionaliste të hysnin Lepenicës e Skëndërmuçës. Zanafile e këti konfliktit armatosur, midis popullit të kësaj krahine dhe fashistëve italian e shërbëtorve tyre, nisë më datën 17 dhjetor 22, kur qeveria Mustafa Krujs mori vendimin në Gurzi për ndëshkimin e popullit të Vlorës, me motivacionin se në tërë Shqiprin, Vlora mban sot rekordin e turbulirave, erdi dita e masave të forta, dhe prandaj vepra shtypse autoriteteve do të filloj nga Vlora. Do të shkatrojmë shtëpit dhe pasurit e të ratisurve, kështu i konsideron të qeveria Mustafa Krujs luftarët e lirisë. Do të internohen familjet e taratisurve. Në zbatim të këtij vendimi, qeveria Mustafa Krujs ngarkoi dy kolaboracionistë fashizmit, Halil Alin dhe Selim Kaloshin, të mobilizonin dy batalione vullnetarësh me një efektiv mbi 1000 vet nga krahinë e Dibrës, të cilët do të viheshin në dispozicion të komandantit të operacionit, kolonelit italian Franco Clemente, për të mbështetur veprimet luftarake të njësive fashiste të komanduara prej tij. E thënë ndryshe, për të përdorur si mish për to. Rreth datës 21 dhe 22 dhjetor 42, grupi mercenarëve di Brand të transportuar me mjetet e ushtrisë italiane zbarkoi në Vlorë, duke krijuar në qytet një situatë elektrizuese, efektet e cilës u përhapën me shpejtësi edhe në fshatrat rreth qytetit. Në këto kushte, Komiteti Qarkor i Vlorës, që drejtohej nga Hysni Kapo dhe Mehmet Shehu, mori masat e para duke u bërë thirrje dy përfaqësuesve kryesorë të qeverisë së Mustafa Krujs. Prefekti të Vlorës Vangjel Koçi, i njohur ndryshe si Lele Koçi, dhe dërguarit jashtëzakonshëm të qeverisë së Mustafa Krujës, Qazim Koçulit, të bënin një takim në Brataj, me qëllim që të evitohej përçarja në popull dhe situata të mos shkonte drejt një konflikti të armatosur, si dhe të ndikonte te Mustafa Kruja, me cilin Qazim Koçuli kishte miqësi të vjetër. Këtë ftesë qarkorit Vlorës Qazim Koçuli e refuzoi. Humbur kështu shancin historik për ta nënshkruar për herë dytë historinë. Një nga organizatorët kryesor të kuvendit të Barçalas, ish komandanti forcave kryengritse të Komitetit Mbrojtjes Kombëtare, Qazim Koçuli, që hodhën det trupat pushtuese me në krye generalin Piacentini, më 20 qershor 1920, mas 23 vjetësh bëri hapin më fatal të karrierës tij politike. Populli e ka gdhendur në kujtesën e tij. Kush e prishi këtë punë? Kruja me Qazim Koçul, mercenarët në Vlori prun dhe luftën në Gjorë me Zun. Me gjithë se dështuan negociatat me përfaqësues të qeveris, u organizuan i takim me Halil Alin, me ndërmjetësin e i Shehu, me përfaqësuesit e Qarkorit, Vebi Hoxha dhe Hetem Gjinushi. Por Halil Alia, duke devijuar nga propozimet që bën përfaqësuesit e Qarkorit dhe nën presionin e italianëve dhe qeverisë Kruja, i refuzoi kërkesat e tyre, duke i hapur rrugë konfrontimit të pashmangshëm. Në këto kushte, kur në horizont nuk dukej asnjë zgjidhje, luftarët e Vlorës u organizuan. I vetmi njësit i organizuar ishte qeta plakë e Vlorës me 40 luftarë të zgjedhur, që kishte komandant në Kimerin, Vangjon nga Lepenica, një nga djemët më trima dhe më inteligent, edhe komisarit Qazim Çakërin, Divin, nga Tragjasi, një familje me emre kontributet padiskutueshme gjatë luftës antifashiste. Qarkori Vlorës në bashkëpunim me këshillat nacional shqirimtar të çdo fshati bëri mobilizimin e burrave taft në armë, me kushtrimin luftarak 5 pushkë dhe një bombë.
Në të njëjtën kohë përcaktuan edhe drejtimet kryesore nga ku mund të marshonte armiku drejt lumit Vlorës. Në mbrëmjen e datës 26 dhjetor 42, që ta plak kreu veprimin më të guximshëm, duke hedhur nërë depot e municionit në radhim, ku italianët kishin rezervat konsiderueshme armatimi për kryenjën e operacioneve luftarake në shkallë të gjerë. Pastaj që ta u tërhoqën në drejtim të Trajasit, në pritje zhvillimit të ngjarjeve, në ndjekje që të splak, më datë 27 dhjetor u vunë mercenarët e Halilalis, me tre kolona me 1500 vetë, me qëllim rrëthimin dhe zgjesimin e saj. Që ta u tërhoqën në drejtim të Gjormit, atje ku mendohi se balafakimi do të ishte i paevitueshëm, jo më kotë Qazim Kocullit deklaronte se ku shmer Gjormin ka marrë gjithë krahinë, të befasuar nga manovrimi që të splak, mercenarët e Halilalis e nxorën dufin me banorët e fshatit Trajas. Të pashembull ta kanë mbetur në kujtesën e popullit Trajasit lemerit që u ka shkaktuar njerëzit e uritur dhe të pamoralshëm të Halilalis, të cilët në kuptimin më të keq fjalës i nxorën fshatit ujë të zi. Edhe sot kujtohen të merret që përjetuan plejt gratë e fëmijët, që u trajtuan barbarisht nga mercenarët pagjak shqiptari, të frymzuar nga vendimi Oguzhi i qeverisë Kruja dhe nga kret bajraktar të shitur të pushtuesit italian, të pangopur në limitet më ekstreme, mbasi therën në mas pagtit dhe rëmbyen çfarë zuridora, ngarkuan kuajt e fshatit dhe nisën plaçkat e rëmbyera drejt gazermave të ushtrisë italiane në Vlorë. Më datën 31 dhjetor 42, autokolonat u nisën drejtimin Vlorë qafedushku Gjorm. Një regjiment milicie, një grup karabinierësh, një batalion i rojës së financës, një batalion këmsorie, një grup artillerie dhe një nënrepart i motorizuar, rreth 1500 vet, nën komandën e kolonelit Clemente. Në drejtimin Trajas Mali Lungarës Gjorm lëvishte turma Laramane e Halilalis, për balë 3.000 forcave kundërshtare, të armatosura deri në dhëmbë, të mbështetura me armë të rënde e mjetet motorizuara, qëndronte një qet partizane me 20 luftarë, por në një kohë rekord ky repart nga ora në orë ngushtohej, si rezultat i mobilizimit qetave territoriale nga të gjitha fshatrat, dhe vullnetarë të ardhur nga krahinat përreth. Vrasja e kolonelit shënoi edhe fundin e aventurës së armikut. Lufta e Gjormit përfundoi në pasditën e datës 2 janar 43 dhe atë fitoi populli Vlorës. Armiku psoi dëmet të rënda i shkonin mbi 80 të vrarë, mbi 160 plagosur, 80 vetë të zënrob, si dhe shumë material luftarak. Përveç kolonel Clemente, u vra edhe një nga nipat e Halilalis dhe u plagos rënd bashkëpuntori më i afërt i tij, Selim Kaloshi, i cili u transportua nga mercenarët Dibran dhe vdik në fshatin e tij. Në radhët e luftarëve të lumit të Vlorës dhanë jetën 7 vet, 5 prej cilëve ishin komandant qetash, si dhe u plagosin 14 tjerë. I të merruar nga humbja, Halilalia në mbrëmjen e datës 5 janar 23 vrau në Vlorë Qazim Kocullin, si dhe prefektin Lele Koçi, duke u faturuar atyre për gjejsim për shkaqjet e disfatës, si dhe duke vullosur plotësisht karakterin e tij gjakatar. Unë jo referova autorit Lefte Rokaj, publikimit i te Telegraf në 2018. Faleminderit.